qeverisë është i parë ekzekutivit. A është ndërmarrë i veprim nga institucioni për deklarimin e pasurisë dhe konfliktit interesave ILKTB-ja për të ndaluar ose për të ndëshkuar momentalisht, po njëkohësisht edhe për të stopuar çdo veprim të mundeshëm? Me sa kemi informacione sot, me sa është bërë dije edhe nga media, po edhe nga vetë deklarata e prokurorisë, deri më sot informacione nuk është ne, nuk kemi një informacion të tillë. Dhe vështirë, duke pasur parasysh edhe çfarë ka ndodhur edhe të kaluar në raste të ngjashme, vështirë që të jenë marrë masa ndërkohë gjatë këtyre pak ndryre 5 muajve, që kur televizioni më bëri denoncimin e parë të kësaj afere klienteliste, të kësaj afere mishë shokësh, të cilët marrin para të buxhetit shtetit dhe japin 2.2 a 2.3 milion euro, japin tendera njëri tjetrit, të paktën to që janë zbardhur deri më sot. Ju përmendët dy lloje zyrtarësh që mund të jenë përfshirë në këtë. Janë zyrtarët e cilët janë varësit. Zyrtarët janë varësit dhe zyrtarët janë ata që kopsisin letrat. Dhe janë ata që janë sipër. Ata që janë sipër tyre që ata që japin urdhrat. Këtu deri tash folën për ata që kopsisin letrat. Për ata që mbyllin syt dhe mbyllin veshët dhe që nuk shohin konfliktin. Çfarë pak për ata që janë sipër? A mund të bëhen transferta kaq të mëdha parash pa dijenin e atyre zyrtarëve që janë sipër zotit Berberi në këtë rast? Shiko, ata që janë sipër japin urdhrat. Dhe kush jep urdhrat në këtë Shqipëri të mirë që kemi ne dhe këtë qeveri se cila lëngon dita ditës, e cila mendon për veten e tyre, ju asiguroj që askush nuk del pa fituar diçka. Se sa kanë fituar edhe ata që janë lartë, që kanë dhënë urdhrat Berberit dhe varcave të tij, se sa kanë fituar, se në çfarë forme e kanë fituar atë, dhe se kur e kanë fituar atë, pra çfarë kanë marrë konkretisht, sa para, pa objekte, apartamente, shtëpia, kështu me radhë, këtu do të zbardhur nga prokuroria. Por një gjë të siguroj. Mund të shpëtoj një herë, mund të shpëtoj dy herë, por nuk shpëton me 10 herë siç kemi raste konkrete këtu. Pra, ose ata lart nuk e kanë habirë se çfarë ndodh poshtë, por ata lart mirë njohim të tërë drejtuesit e qeverisë, ministrët e kështu me radhë, janë njerëz që janë taft kur vjen puna për të mbrojtur interesat e tyre. Ja, nuk ka njerëz që nuk kanë informacion, nuk ka njerëz që nuk kanë ekip apo njerëz që t'i japin informacion atyre. Kështu që duke eliminuar këtë lloj, le të themi, fakti që pas ka shpëtuar pa ditur gjë, automatikisht unë mendoj, nuk vej gishtin tek fajtorët, po më shkon mendja që tu mund kemi edhe bashkëpunime. A ka midis drejtuesve të vetë Belerit, të vetë Berberit dhe njëkohësisht antarëve të qeverisë, sepse ata janë në prorët e tij. Shiko, Drejtori i përgjithshëm i rrugëve është në pozicion i lartë në administratën publike. Mbi të janë ministra, zëvendësministra, kryeministra, zëvendëskryeministra, pa janë pak persona. Dhe ti mund të bësh një herë, dy herë, tre herë. Por nëse bëhet rrugë diçka dhe kemi abuzime të tilla, historiku tre vjeçar ka treguar një gjë dhe vetëm një gjë, që ti mund ta bësh rrugë vetëm kur ti të tolerohet ta krijosh atë rrugë. Ti mund t'ja hedhësh një herë për orën, dy herë, tre herë, por nuk mund të ndodhësh të hedhësh herën e katërt, përveç rastit kur e prori bën sikur skupton apo kur është vetë pjesë me ty. Tani se është pjesë apo nuk është pjesë. Këto gjithë dyshime që unë hedh. Nuk janë akuzë, nuk i vjen dot gishtin njeriu pa pasur as edhe një provë dot, sepse nuk e kanë provën në dorë. Por ama janë dyshime të cilat lindin natyrshëm, se si prej disa vitesh bëhen transaksione që arrin me vlerë miliona eurove, duke nisur nga një hiçgjë, nga 800 euro, ka 1 milion lekë vetëm. Pra ku neve kemi një zhvillim të tillë të një praktike të caktuar, kjo hyn në kombanat e kuqe kur vjen puna te pjesët e si të auditit të brendshëm, si të sistemet auditit të brendshëm, si sistemet auditit kontrolit lartë shtetit, i cili ende s'ka kapur gjë, ende deri më sot, dhe njëkohësisht ajo që duhet bërë është të çohet deri në fund të bëhet transparent deri në fund. Por ama në anëtitë çfarë duhet theksojmë? Kjo nuk është praktika vetme. Detyrimi përgjithshëm për rrugën bën me 10-ra, me 100-ra tendera në vetë. Dhe këtu do të ndalesha pak, dhe shumica e këtyre tenderave, nga ajo që ne i kemi parë dhe i shohim çdo ditë, janë tendera me flamur të kuq. Prej kohësh tenderat e rrugëve janë tenderat më të përfolur dhe tenderat që janë me flamur të kuq dhe kjo nuk i ka vënë në lëvizje autoritetet. Shiko, këtu ne kemi prej sa vitesh tashmë që ne shohim që duhen miliona euro për ndërtuar të rrugët e Florinda. Nuk është hera parë që edhe ne si opozitë kemi denoncuar afera të ndryshme klientelistë dhe korruptive në aferat e rrugëve. Ka qenë me dhjetra raste të fryrjes së fondeve, të fryrjes së kostove, gjoja kostove për të ndërtuar 1 km rrugë. Dhe kemi atë ekstremin e madh Urnazës Tiranës, 22-23 milion euro për të ndërtuar 1 km linear rrugë. Pra kemi fryrje me disa fish të kostove të rrugëve, krahasuar me qeverisën e mëparshme të Partisë Demokratike. Shikoj, rrugët kushtojnë. Por të rritet kosto e rrugëve me 4-5 herë, tu ka diçka që shkon. Kostot e punës nuk është arritur me 4-5 herë. Kostot e madhrave të inputeve të materialeve të ndërtimit nuk arritur me 4-5 herë. Si është e mundur që neve jemi sot, akoma edhe sot, ditët që ne po flasim, po shtron ato 5 rrugë që po punohet në Republikën e Shqipërisë,
poshtrohen dhe janë bërë me 8, me 10, 12, 15, apo dhe 20 milion euro me kilometri linear. Të tre ato, jo du të kemë flamurin e kush. Po këto kanë në çdo metër të punës tyre kanë flamurin e kush. Dhe unë uroj dhe shpresoj që prokuroria, siç ka bërë edhe vetë me dije dhe me antimedjave, është duke hetuar, po themi, disa praktika të ndryshme pra drejtorisë autoritetit rrugor shqiptar për tendrat të ndryshme të këtë kryer nga kjo të kryer nga kjo agjenci, nga kjo autoritet rrugor. Dhe ajo që duhet bërë është një dhe vetëm një gjë pra. E para, shiko, duhet të kesh vullnet për të respektuar